Ishim bashkë me edicionin e lajmeve të koha vizionit të orës 12:30, jemi në nalëcinë e kampionave të këtij vendit. Kështu që jemi në IPON, në PEIP, jemi në studio të improvizume gjithçka, të një kafe me Lahabin pikrisht në objektet e IPON-it. Është kënaqësi që po qëndrojmë dhe po flasin me Driton Kukën, por duhet një falenderim për Binin, ku edhe rahatin edhe qëtësin e komoditetin nga ka sjell, që që kom studio njejt edhe këto. Toni, unë thash kemi me pol edhe në pjesën tjetër të misionit bashkë me ty. Unë po du mu ndalë për krisht e këtoni. Qysh është Toni me dalë sot në pej, edhe ku krejt peja, në fakt e din suksesin, e din të arriturat, por edhe nanën tjetër e vlerësojnë. Trener, botëror, po endet, po silet në prepej. E di që ka ndryshu gjithçka. Respektin nuk muj me thonë që nuk e ki pas edhe për para, e ki pas, po sot është pak ma ndryshë dhe të qohin me njësë ndryshë. Pa tjetër, gjithmonë, pas gjdo suksesi, vlerësimin vendin tonë gjithmonë rritet, vend i vogël, qytet i vogël, në cilin kanë ardhë shumë medalje të mëdha, gjithsesi është rritë respekti. Për mu e veçantë është pas rezultateve të mëdha që kur ndale me njerës, shumica kanë dëshirë të komentojnë gjodën. Dhe shpesh më ndodhë që me garust të bëjmë ka pak edhe hajgare në kuptim që sidomos të afërmit e tyne, shpesh më jepin këshilla. Po menej ata prej dëshires madhe me të ndihmu pak. Me të ndihmu bashkë. Njetin ka njerë këshila që për mu normalisht unë i marë ma shumë si këshila mitësore se sa që i përkasin anës profesionales, po mendoj që ata nuk e njojnë gjithet. Por që të mos njerës cilët kanë stërvit sa do pak gjudo, tash kanë dëshirë që të flasin, diskutojnë. Kjo më bënë mundi mirë, sepse një farforme në qytetin tonë, tash i kemi 4-5 klube, edhe përveç që njerëzve, edhe fëmijët në qytetin tonë po e dojnë sportin tonë shumë. I kemi diku 500 fëmijë cilët po stërvisin gjithë në qytetin tonë. Jo vetëm në klubin tonë, gjithsesi edhe në klubin tonë, por edhe disa klube tjera cilat janë hapë. Kjo të regonë se njerëz këtu sa e vlerësojnë Majlindën, Norën, Distrin, Akilin, me qenë se dëshirojnë që fëmijët e tyre të shkojnë hapave tyre. Dëshira ime është e madhe që prej qytetit tonë të startoj një diçka e jashtëzakonshme, një projekt që ne kam në kokë, që gjudo të futëm në sistemin edukativ shkollor, që të startohet në qytetin e pejës, sepse kjo do të na krijon të privilegje, edhe në anën tjetër me Ministrinë e Arsimit shpejti besoj që dhe të kemi një takim që të kryonë gjimnazat sportiv. Gjimnazi sportiv dhe të mihishte edhe disa pengeta ata cilët janë potencial edhe janë moshës 14-18 gjimde në shkollën e mesme sidomos, kanë problem me mungesa, falë shumë mirë kuptimit profesorve, kujdestarve, drejtorve të shkollave, filore të mesme, nësë po kemi problem, por në parim, unë po besoj që kjo duhet regulohet në formë tjetët. Këto e kësha kërku prej qytetit, është mirë që në pej është një iniciativë prej kuvendit komunal, në është nda një parcel që të ndërtohet Qendra Nacionale Gjudës, e cila pak pëngjet, nuk e di pse, besoj që do të merem pak me këtë punë. Na i kemi sjellë qytetit shumë të mira, besoj që edhe qytetit do duhet të na i këthen të këto të mira me zhvillimin e sportit tonë. Toni, po shihet që ko pas kohe edhe po ka qarkullime, ndërmetonë në pjesën këtona, po punohet edhe kjo pjesa jote, ko gja shumë, ndërmetonë, janë edhe mjeshtrit po punojnë, ndërmetonë, këtë pjesë. Në pranverë, gjithmonë ka diçka punohet, sepse kjo qendra sportive gjatë verës është funksionale, nuk është ndoj biznes i madhë profitabil, po ma shumë është në dispozicion të sportistëve, 2-3 vite s'kemi punu fare, po menoj me njerës vetëm për sportistë, por po e them gjithë shka është shpagu, ana materiale është në plan dytë, e the pak pare më stikin Akili, Nora, Distria, edhe gjithashtu edhe kampionja olimpike Majlinda, nuk do t'ikin prej Kosovës, por rreziku e gziston të ata që do t'vinë në të ardhmen. Pa.
sepse këta janë edukun frymën time, e une edu vendin tim shumë, edhe normalisht që këta kanë pas një edukat caktum me prej familjeve tyre, por besoj që edhe une kanë pas një ndikim caktum që këta ta dojnë vendin pak ma shumë, ta të punojnë, të kontribojnë, sepse po shihet se sa shumë I kanë dhënë tash kuptim shtetit Kosovës. Toni, I përmende edhe pasarësi tu, thmit. E dojmë profesionin? Po, unë I kom tre fëmijë, vajza madhe nuk merret me gjudo, po është aktive në sport, të të gjdo ditë stërvit. Dy fëmijë tjerë, ma të vegjel, një vajzë dhe një gjallë, jënë aktiv, jënë gjudo. Edhe po besoj që dikush prej tëre duhet një ditë një kampion. Duhet punë madhe, unë them drejten për fëmijët dhe në moshën 14 vjeçare, konsideroj që sportin duhet ta shohin si lojë, si zbavitje, si edukim. Prej moshës 14 vjeçare tutje, atëre veç fillon ndoshta pak një ndryshim në sistemin e punës, ndoshta prej moshës 14 vjeçare filloj unë të merrem pak më seriozisht. Po, më seriozisht. E deri në moshën 14 vjeçare unë po mendoj që ja kisha preferu çdo fëmiu të merret me sportin e judos, pavarësisht çka do të ndodhë tutje, sepse është një sport I cili fëmijët I zhvillon në aspektin psikofizik në masën e duhur, ju ndërton një personalitet. E gjithë kjo është ajo ideja ime që kjo të futet në sistemin edukativ shkollor, sepse një të tillë kanë shumë shtete zhvillume. Franca, Gjermania, Italia, Slovenia, sfundi edhe Kroacia, gjutën e kanë futë në sistemin edukativ shkollor, fëmijët forcohen, I zhvillojnë edhe aspektet psiqike, motorike në mirë, kështu që dhe në moshën 14 vjeçare të merren me sportin e judos, gjithsesi, mandej në ato ujrat profesionale, me të vërtet është relative, sepse ka shumë komponenta që duhet të bashkohen për me ecë tutje. Por për grupë moshat e reja, me të vërtet është me e marë si zbavitje, si lojë dhe si edukim. I përmende që ka shumë thmi, ka shumë tri faktikisht që vinë. Ishe gjithë ditë, në fakt, ishe këta të moshës që kanë kalu moshën 14 vjeqare. A shena I majlin, Toni? Po... Nuk për e marë norën edhe distrijen, përshkak se nora e distrija nesër mas nesër dhe shpesojme dhe dhosh zote që të kthehen prapë dhe me thonë. E, si o nivell të artë, po mendoj pi... A shë, naj, hajde për e marë... Prej janari 2018 veç është një emër në skenë, është Erza Muminovic, është e lindur 2002, të tëtë tashme I ka 16 vjetë, që një vjetë e gjysë ka fillu të stërvis me ekipin tonë, si që e thashtë dhe maheret, mosha 14 vjeqare, këta vinë ndurë të mija, ma thonë. Përveç Erzës, kemi edhe një numër të madhë të juniorve, që në mosha diku 16 ose 17 deri 20. Vitin e kalum, Shpat Zeka është bo I treti në kampionatin evropian. Do të të kemi një medalet për tri, mandej Laura Fazleu, një vajzë cilën e ko marrë prej Mitrovicës, qysh që dy vite e gjysë, po ashtu ka medalet në kampionatin evropian. Ndërsa pe I këtëre, pak ma tri se Shpati edhe Laura është Erza, e cila për momentin është e kualifikuar për lojrat olimpike për trinë, e vetë një sportiste prap prej gjitha sportëve të Kosovës, prap prej klubi Gjudo Sipën edhe prap prej lojgjës ti me Erza, e ka shpinë që tu diku 50 metra distancë edhe ma ofër se Majlinda që e ka shpinë e vetë. Kështu që une ndo njëherë në rjetet sociale kom dëshirë pak ti nëzis njerës me folë, edhe gjithmonë po thëmë, une me mahalën time, po shtyna me krejt botën. Kështu që prap prej mahalës time, prej këti ambienti, po del edhe një sportiste shumë e madhë. Besoj që do të vinë të armen edhe tje. Porojmë edhe po shpresojmë, pse jo që mosket, dhe me thonë edhe medali botërore, edhe tjera. Në vendin tonë, po, Majlinda është vule e këti vendi, edhe ajo nuk ka mo. Unë të thamë, bad java, Majlinda është Majlinda, kush do që të vjenë të tasil medaljen tjetër botërorën, këtë vend, po, Majlinda mbetet, përshkak se ka qenë e para, edhe ka qenë ma momentin ma duhur, ku ju ka duft për krahja, e gjitha njërave të mundshme këti vendit, është Majlinda. Momentumi I rezultatëve të Majlinde se ka bo ato në skenën botënore, jo vetëm një superëll në sport, por ajo ka të regu
vlerën që e ka popullin. Kjo është ajo përmbyllja e gjithë shkafit, edhe unë përbesoj që Evropa dhe bota në këto 23 vitet e fundit do të përballet me një invazion të vlerave të popullit shqiptar. Këto për e thëmë me plot gojë, sepse të punu me fmi në bas luftës në këto jo mbind edhe unë vetë personalisht. Prandaj, Evropa dhe bota letë bën gati me një invazion të majlindave, e të rita orave, e të norave, e shumë e shumë njerëzve e trive tjerë cilët do t'jenë në pjedestalet më të larta në lamit e tyre. Tone, unë e disë dhe sa jemi bashkë të dhe po plasim bashkë të dhe unë kërë kam qenë në fakt para pakjesht që me realizu emisionin pikrish me juve, me komplet përëta, me komplet grupin i pën, unë kam taku edhe prej Turqisë edhe prej vendeve tjera që vinë faktikisht edhe vizitojnë këtë kompleks të jujen, vinë të kjo personalisht edhe kanë dëshirë edhe me ju të aku personalisht. Po, pardje, kanë shku ekipi me i miri femrave në Evropë, cilin ekip ne edhe e përkrahim në Ligën e Kampionëve. Do të thotë, i kemi pas për dy javë këtu ekipi në Galatasarajt, tash kemi misafir, ose më thonë, njerës garus, sportist edhe trajner të Austrisë, kështu që mund të them që pejes përveç rezultateve i kemi pru edhe një turizm sportiv. Gjatë vitit na i kemi diku me qindra sportist të krejt botës që vinë këtu. Vesh gjatë këti viti kemi pas diku 10-15 shtete që vinë kohë pas kohë, 2 javë, 1 javë, 10 ditë. Austriat kanë marë banes me qiranë pej, që 3 vite. Një ekipi Austrisë dhe të tëtë që ndronë këtu gjithmonë. Shkojnë 5, vinë 5 tjerë. Unë ndë njëherë dhe nuk e di asë kush gjenë e kush shkonë, qatë shumë kemi. E dinë faktikisht që janë pjesë. Kjo bo dhe pak si një mini fabrikë ekonomike, edhe për, po kontribonë edhe për mirëqenjën sociale në shtatë edhe qytetit. Pse jo në tardhmen kjo edhe të rritet e të ndërtohet edhe ma shumë. Ata pëndohen gjithmonë të knaqëm, populli ynë edhe pse në vështirësi ekonomike gjithmonë i shprehë virtytet e veta, ne jemi njerëz cilët ende i çmojmë shumë mysafir që në Evropë, nuk është fort kjo praktikë atje në Evropë, nuk merren shumë me ty, janë njerëz shumë më të ftoft, ndërsa këtu në qytetin e pesë, shpirtin me ta. Po, kur i shohin që janë të hujt, tentojnë me fol gjuhën e tyre, tentojnë me ju tregu një dashamirësi që është më të vërtet një virtyt cilin populli ynë shpresoj të mbaj sa ma gjatë, se është diçka shumë e mirë. Tone, atë kam betë diçka zhëgjini e dire me satë, pëse se kom bo që ta, se bo që kja? Po, une e potencova ma eret zhëgjini e të për mund ka qenë, pëse vetë si kom rritë që to, edhe po tash kur i kanë mri në zonës të mi edhe ata e në mirë njës, se ka edhe në zonës që mundet me qenë mos mirë njës, e ndimon, arrin rezultate dhe ta këthen shpinden, po une nuk e kom, s'kom pas asi probleme, dhe më dhonë, Majlinda me të vërtet është mirë njësë me shpirt, po edhe në zonës tjerë, e kanë vërsu punën, sakrificën që e konë bërë për ta, pra ndaj, zhegë është qajo, medalën që e ka pas Majlinda në qafë, këmë pasë që me pasun, po nuk e këmë pasë, këmë qenë ofërsoj, dhe më dhonë, pak ma ndryshë është me qenë ullum si trenere, pak ma ndryshë aty në arenë, por ka me bërë. Prapë se prapë ajo medalë është e jotë, ja. Po, medalë në herë marune, herë ajo, kështu që në regullë jemi prapë se prapë. Toni, a ka ndë një moment që ki vepëru diçka dhe ki tonë pastaj pse e bona? Shpesh ndodha jo, une e ceka ma erët prej natyres, jëmë pak impulsiv, ndojherë në stërvitje që dalë prej vetë vetës, ndështave prej njërë, jo duhun, jo me dhunë fizike normalisht, po kështu, ndështë edhe, unë a diqka e kom problemin matë madhë. Kur diqysh s'po e kom një mujë dit me dhonë po knaqë na me nëzonës të mi, për arsuj se garë në bas garë. Edhe ndo një herë t'ju thëmë drejtë, nuk kom shumë dëshirë, për shemull masë olimpiadës mu knaqë me... Po une, si trener, kur po vjen gara tjetër, prap po duna me ndërtu një distancë. Ka një herë po thëmë, shumë po i du nëzonës të mi, po s'po muj me qenë shumë i ofërt me ta. Arsujja është natyra e punës. Sepse në natyren e punës ti me disiplina është numër një. E kur duesh me bo disiplin, duesh me bërtit. Se ka njerë nuk shkojnë punë të bashkë që shduhet. Me Majlinden, kur bisedoj, më thotë pëse më bërtit e sëtë, unë i thomë zë të bërtit aty,
Shkom me ty, kur gjo personalisht, unë e të bërtita mënyrën qështu e bonë një punë, ose mënyrën qështu e bonë një teknikë, kjo është problemi jam. No. Kur e krym stërvitin, unë gjithçka është në rregull. Po edhe ajo po ta krijon në vetveten tënde, po bjen pak energji negativ. Këto janë ato problemet që pak a shumë po mundojnë se koha po shkon, vitet po ikin, një farë forme gjithmonë përgjegjësi, e kur s'po gjejmë kohë, më thon, hajde që tash 3 muaj ditë dojmë vesh më kënaq, unë të falenderojna për ftesën që ma ki bo, ku keni me shku atje në Turqi. Në Turqi, një javë ditë kur më ke thon, jo më dal me mendu, thash, unë që atje me shku isha kënaq. Po për shkak të obligimeve s'muj më ardhë. Do më thonë, krejt janë qëto që ato që ka pak po ma, për çka me bo, dikujt për i bike, për shprejë në kështu pejonski, na foka me... me hiqkesh, do më thonë me hiqkesh në kuptim që nuk po kem fort hapsin kohore me u knaq edhe me bo jetë private për shkak të përgjegjësive të mëdha. Toni, më njerë pas te është Majlinda në vendin tëndë ku je ullon. A ka diçka që nuk i ke thonë që kishe dash publikisht që unë mi anisë bisedës me Majlindën, me që ato që Toni tha për ty që shto? Unë nuk e dija, këmë thonë, asë këmë thonë, por pju them, sincerisht, prej fëminis ka qenë e veçantë. Në qasje, në seriozitet, në disiplinë, është i vetë njerë që e këmë taku, pavarësisht që i këmë edhe në zonës tjerë sukseshëm, i cili njerë i thotë në stërvitje shpirtit del. Në bas këthimit prej një operimi që e ka pasë një janar, çdo ditë këmë problem me to, se gjithmonë i thomë ma pak, ma pak. Po kjo është njerë që gjithmonë i ta i kalon vetë vetën. Do më dhonë, një personalitet t'il është shumë shtirë me hasë. Nuk e dija, këmë thonë, asë këmë dhonë, por me të vërtet njerë që i thotë shpirtit del, çdo ditë, çdo stërvitje është Majlinda Kelmendi. Toni, jashta kësojnë atash i punit edhe jashta... Gorave. Gorave edhe jashta, po du me thonë, jashta natyres, ndoshta që e folim diri sot. Ju ma holla juj. A keni rekrit ma hollën? Po une, kur kom qenë si t'mi, normalisht mu ka du gretja që ma i forti ma hollës, sepse atëre ka qenë koha pak ma ndryshe. Majlinda nuk është prej natyres fëmi i mahalës, ka qenë si fëmi shumë e butë, nuk o konë shkurone. Unë pak ma problematikë si fëmi. Kjo jo, kjo po më duke të atë energjin e vetë që e ka pasë, e ka shprej 100% në sportë shu. Tash kemi bo edhe mahalë moderne, s'ka mu si kur për para që kemi luftu me mahala, si fëmi kemi bo kërje dhe jemi rrej ferë me mahala, që tash është pak më ndryshë, tash në kohë në tjera. Toni, është në cije madhe, falem diri shumë për kohën, për gjithka që jopa për me realizu një kave me labin pikrish në ambjendet e iponit. Ishte kënë cije lab, falem diri shumë kemi oferta, shumë kemi ftesa për emisione televizive, po një ndër ata të rallë, cilët nuk mui me i refuzu, kur jam pej, edhe në Kosovë, nuk mui me thonë që s'jam, se shumicës ju thëmë, i e te pra ndaj ju më falimderu, gjithmonë edhe për kohën e minutajën të kalumen, kur na ndështë aja kemi njësë, me ndërtu diqka, gjithmonë e ke pasë një qasje mitësore, na edhe jemi shokë në kalumen para se ti mu bo, i popularizu me punën të ndë, pra ndaj gjithmonë është knaqësi të jem në emision me ty, sinqerisht për të thëmë. Vlaçko, e pas shnetën, ti e krejt komplet ekipi, i shala keni patën e ju prit fati e mbara, i shala gjithmonë keni me pas sukseset edhe nuk keni mundale asë njëhere, po unë jam i privilegjum edhe i kam dherë dhe knaqësi që faktikisht për momentin je treneri maj mirë në botë, është knaqësi me pas treneri maj mirë në botë në studio. Falim diri shumë, respekt shumë të madhë. Shikuesve të koha vizionit dhe të emisionit një kafe me labin, të më qëndroni bashkë me ne, sepse është koha për t'i falendruar gjithë ata cilët mos në lashë zotje asë njëre pa ta. Reklamojmë produktet të tyre dhe biznesin e tyre të një kafe me labin, me njëre pas marketingut vjen në studio në emisionit një kafe me labin Majlinda Kelmendi. Por nuk është vetë Majlinda, sepse e kini shikuar dhe gjatë promos. Është Akili, Distria, edhe në ora që dhe t'jemi gjithë ekipi i punit i kompletum këtë të djele pikrisht nga studio emisionit një kafe me labin në klubin i Pornpej.